Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam për këtë ditë, thot kush e agjeron ditën e Arafatit, i fal Allahu mëkatet e vitit kaluar dhe vitit të ardhshëm. Pra thjesht fakti që ti agjeron atë ditë, ti fal Zotit vitit kaluar mëkatet dhe vitit të ardhshëm, për treguar se kjo është dita më e madhe e vitit. Kjo ditë ka një karakteristikë se Zoti xhelel xhelalu në këtë ditë, siç thot në hadith profeti alayhi salatu wasalam, afron në qiellin e dynjas dhe i thot a ka kush që më lutet i përgjigjem lutjes, është dita që çdo lutje që bën njeriu Zoti ja pranon. Prandaj në këtë ditë besimtari duhet ta shtojë lutjen. Në këtë ditë që është dita më e madhe e vitit, duhet ta shtojë lutjen. Por nga lutja që specifike që mbart kjo ditë është ky hadith ose kjo lutje që ka bërë profeti alayhi salatu wasalam dhe na ka këshilluar se jo vetëm ai, por e kanë bërë dhe profetët që kanë qenë para tij. Ka qenë fjala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo lutje, pra që do thotë kjo shprehje ose kjo fjalë që është la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, pra nuk ka kush që meriton adhurimin përveç Zotit, i cili është i vetëm dhe pa shok. Lahul hamdu wa lahul mulku wa lahul hamd. Ati takon sundimi dhe ati takon falënderimi. Pra ai nuk ka shok në adhurim, pra nuk ka rival, nuk ka askënd që i barazohet në adhurim. Pra që do thotë, kjo lutje që bëhet shpesh në atë ditë është mirë që të shpejtohet. Profeti alayhi salatu wasalam ka thënë që këtë lutje e kanë bërë dhe profetët që kanë qenë para meje. Sidomos në këtë ditë që është dita më e madhe e vitit, pëlqet kjo lutje. Që do thotë për çdo lutje që bën besimtari është mirë para se të filloj kërkesën ta shoqëroj me këtë fjalë para. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, dhe pastaj ti kërkoj Zotit atë që ai dëshiron. Do të bëj kërkesën tjetër, shtoje prap. Ka mundësi që atë ditë ta shtosh këtë lutje sa më shumë, sepse është gjëja më e madhe dhe e bukur që bëhet në këtë ditë.